Turistat e fund viti të rikthejnë në vend bashkëdhetarë tanë që jetojnë dhe punojnë jashtë. Për të përballuar fluksin që krijohet, nga kjo enjte ka nisur lëndrimet e dy fishta të tragjeteve për linjën Durrës-Bari, ndërsa do të jenë 20 sportele për përpunimin e pasagjerëve dhe automjeteve. Kapiteni i portit të Durrësit, Taulan Talka, thotë se janë marrë të gjitha masat për të përballuar fluksin, ndërsa pritet një rritje e numrit të udhëtarëve krahasuar me një vit më parë. Atëherë që nga dita sot me në linjën Durrës-Bari dhe Bari Durrës fillojnë lundrimet me dopjokors, vetëm ditën e sot me dy tragjetet e mëngjesit kanë sjell rreth 2000 pasagjerë, të njëjtën presim edhe në mbritjet e darkës. Gjithashtu dita e nesme vazhdon me 5 tragjete sepse vjen dhe Ancona, të shtunën që pritet edhe maksimumi i pikut. Kemi 5 tragete dhe do të shkoj rreth 6.000-7.000 pasagjer dita shtun, po ashtu edhe fundjava e fundit e vitit, pra data 27-28-29, do të kenë fluks të shtuar nga anë autoritetet portuale si Kapitaneria, Policia Kufitar, Autoritetet Portuale Durrës, apo dhe dogana janë marë masa për shtimin e sporteleve dhe shtimin e njerëzve për të mos krijuar vonesa në mbritjen e pasagjerëve në portin e Durrësit. Dhe anasjelltas pastaj data 5-6 pritet edhe kthimi në vendet e Bashkimit Evropian, pra pritet gjithashtu flukset edhe në dalje. Nga njoftimet që kemi nga agjencitë detare, pritet diçka shtesë për krahasim me vitin e kaluar, ka diçka më shumë në hyrje dhe në dalje. Referuar të zonave zyrtare nga Autoriteti Portual Durrës, 768.807 pasagjerë janë regjistruar për gjatë 11 muajve të këtij viti, ose në total 24.922 më shumë se e njëjta periudhë e një viti më parë. Në dallim nga vera, pritet një fluks më i vogël udhëtarësh, i cili do të jetë i përqendruar në hyrje gjatë 10 ditëve të fundit të këtij viti, ndërkohë që ditët e para të janarit do të nisë edhe largimi emigrantëve në vendet e tyre të punës pas festave që do të kalojnë pranë të afërmëve në atë vend.